edhe se me fillu me dersin edhe njëherë dhe shetë po kujtoj për kerët. E përmendëm në ditën e parë, ose natën e parë, se rruga është e ngushtë. Dhe është, ka qarkullim të madh. Dhe ata që kanë ardhë me kerët, është mirë që kerët i parkojnë të shkolla. Se cili që ka kerë dhe ka parku afër dikon xhamis, është mirë që ta largon për rrugë dhe ta qënë të parkingi i shkollës. Për me letu qarkullimin e veturave që i kanë shpijat këtë lagje dhe këtë mahu. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Was salatu was salamu 'ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Muhammad ibn Abdullah al mabuth rahmatan lil 'alamin. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار جماعة فرانشن نكت جامي الله ذو الجلال فراندريم كنا منسي تكاليم كت موعد بكوة رمضان ناجرم تدد و تكتي موعد ننماز ناتة dhe në adhurimet tjera. Allahu në falëndrojmë i cili në inspiroj dhe në dha vullnet që t'i kalojmë këto muaj në atë form që me te fitojmë kënaqësinë Allahu dhul gjelal. Dhe Allahu në elusim ashtu si që në kanë ndihmuar në këto adhurime, në i regjistron këto adhurime në regjistrin e veprave të mira dhe të nagëzon me të ditën kur dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavatet dhe selamet ja dërgojmë për nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, i cili është imami jon, i cili është lideri jon, rrugën e të cilit pa tjetër e kemi të ndjekim, dhe se vetëm me ndjekin rrugës e ti fitojmë kënaqësinë e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe fitojmë dashurinë e ti. Po vetëm duke ndjekë rrugën e ti fitojmë edhe gjennetin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Sonte në këtë mbrëmje, në këtë natë të Ramazanit, dëshiroj të flas para jush disa fjalë si koment i lutjes të cilën i amsej për nga meri sallallahu aleyhi wasallem grua së vet Aishës radiallahu anha, e cila ju drejtu për nga meri sallallahu aleyhi wasallem dhe i tha: ja Rasul Allah, nëse arim natën e kadrit, qëfar lutje të bëj? I tha Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam: oj Aisha, thuj Allahumma innaka afuun tuhibbu al-afwa fa'fu anni. O Allah, ti je falës, e don faljen, ma fal mua. Këtë hadith e transmeton Imam Tirmidhiu rahimahullahu ta'ala në sunenin e tij, dhe djetartë hadithit thëjnë se kjo hadith është i sakt. Kjo është një thënje dhe një mësim që na e dha për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Por a na ka shku në dërmend të parashkojnë pyetjen: pse bashk këto fjalë janë zgjedhë në këtë hadith? A ka ndaj kuptim të veçantë? Apo thjesht që i ka dhënë ndërmend për nga meri sallallahu aleyhi wasallam dhe ne e ka mësu? Për ta kuptu këtë gjë, do të hapim këtë sharim, po të jeni të bindun. Çdo fjalë, jo fjali, çdo fjalë që e thot për nga meri sallallahu aleyhi wasallam,
e ka urtësinë e vet. Nuk është e thënun veç ashtu. Shkele shko, apo rastisht. Por është inspirim nga Allahu subhanahu wa taala dhe në vetveti ngërthen porositë dhe mesazhet e duhura. Edhe këtë kjo konform asaj që Allahu Dhul-Jelal në Kur'an ka thonë për Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, se ai pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk flet nga hiri i tij, nga epshi i tij, po flet atë që Allahu ja shpall atij. Dhe konform hadithit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur thot inma utitu jawami al-kalim, Allahu më dha dhe më veçoj pi pejgamberëve të tjerë fjalët për mbledhëse, në kuptimin që e them një fjalë apo një fjali të shkurtë, por kuptimi dhe domethënia e saj është e gjerë e madhe. Edhe kjo lutje e shkurt e ka domethënien e madhe. Allahu subhanahu wa taala e mëson muslimanin që duke e kërku natën e kadrit ti drejtohet Allahu Dhul-Jelal me emrin El Afuv, falës, amnestues. Po mirë, ka edhe një emën tjetër Allahu Dhul-Jelal, i thuhet Ghaffar, edhe ai është falës. E ta shka është dallimi mes El Afuv edhe El Ghaffar? Që këtu është sekreti i përzgjedhjes së kësaj fjale dhe jo asaj. Sekreti i përzgjedhjes së këtij emrit dhe jo atij emrit të Allahut Dhul-Jelal, edhe pse të gjithë emrat e Allahut janë të bukura dhe janë të plota. S'ka mangësi në to. Ama për të kuptuar urtësinë e kësaj lutje, edhe për të kur ta kuptojmë këtë urtësi, atëherë edhe më shpesh kena me bonë në namazet tona. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an cilësin e ti El Afuv e ka përmend në 5 vende. Më një ajet Allahu subhanahu wa ta'ala thot, inna Allaha kana afuwan qadira, Allahu është amnistuesi i gjithmundshmi. Se ti kur vin pleqnart me fol me ty, se keni hasmi me diken, edhe qka të thëjnë mes tjera dhe kërë mundon me dëbin përves se vapit e kështu më rap, të këshire, ata janë familje madhe, ju një familje vogël. Ma mirë është mja farë se smuni me qunë kryje me ta. Do t'ja farë se je i dopt. Ja farë se s'ki i kalavolak bura në shpi. Ja farë se s'ki i takat, ose vjen tjetët, aja është i fort me pushtet. Ti s'ki kërkan pushtet, andaj ma mirë falja heke qapës këtë problem. Andaj zakonisht njeri ja falë tjetrit kur është i dopt. Allahu këtë shka për dhët, inna Allah kana afuwan qadira, Allahu është falës edhe i gjithmonëshëm. Pa nuk ta falë e këse s'mundet, po ta falë pëse mundet. Pëse mundet e i muha këmarë me të denu, me të shkatru, me të vëllëm, a i po ta falë. Dhe me fuqinët i absolute, që s'ka muzikush me i dalë për parë, a i po ta falë. Kjo është diçka të cilën se kanë njerëzit. Se zakonisht kur dikush ka pushtet, bëhet me një madh. Kur dikush ka pasuni, bëhet me një madh. Kur dikush ka burra shumë shtëpi, bëhet me një madh. Ai s'ia fal. Thotë deri në burrin e fundit s'ia fali kur. Pse? E nin veten të fortë. Ose ai që është pushtet, thotë s'ia fali. Pse? Se të ketë nevojë këtë shtetin e çinkom, hakin tëmë me marë. Tjetë shka thot, këtë pasurin tëmë e ka me argjit, pa e marë hakin tëmë selon. Psa i mashtrohet me pasurin e ti, pushtetin e ti, apo forcen e ti. Ama Allahu Dhul-Jelal, lejse ke mithli i shej, vahu e semi u lëbasir, Allahu si njën azgjë, aja është që ndëgjën dhe që shikon, andaj Allahu edhe pse ka fuqi, edhe pse ka mundësi, edhe pse këtë i ka ndorën e ti, për sëri ta falë. Po, kjo është një thirrje e madhe për secilin prej nesh, që në moment caktuar ka bo gjuna, ka bo gabim, ka rëshit, ka mangësi. A kush prej neve s'ka mangësi? Kush prej neve nuk bën gjuna? Kush prej neve nuk rëshet? Andaj Allahu të sret që me krejt të mangësit e tuja
lutë Allahu se ai ta fal edhe pse ka fuqi me dënu. Andaj kjo është gjë speciale, të cilën nuk e ki kurkun vetëm se ta Allahu subhanahu wa taala e ki. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala emrin e tij Al-Afuv e përmend edhe me emrin e tij Ghafur kur thot inna Allaha kana afuwan ghafura, ose për shembull në ajetin tjetër فَأُولَٰئِكَ عَسَى اللَّهُ أَنْ يَعْفُوَ عَنْهُمْ وَكَانَ اللَّهُ عَفُوًّا غَفُورًا. Allahu është falësi amnistuesi dhe falësi i besimtarve, andaj kërkoni falë për ti dhe pendohuni tek ai. Me falë është me të regjistru gjunahin për mos me dënu me të el-gafur, el-gafar. Që kjo është kuptimi. Me të falë e regjistron me lejkun krahun e majt gjunahin, ti e man men gjunahin, në regjistr qëndron shënimi gjunahit, për Allahu, kur takosh me te, thot falë të koft. Ama i erdër të Zotit Dhul Gjelal. Pse? Se për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, qka thot? Ma minkum min ahadin illa vese ju kellimuhu rabbuhu. Se cilin për juve ka me folë me Zotin e vetë. Lejse bejnehu wa bejnehu tërgjuman, mes ti dhe Allahu nuk ka ndërmjësues dhe përkthyes. Në këtë moment kur ti e i vetmum, si qdo për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, Allahu evnon mbulesen e ti që e mbulon, mës të shohin njëzit se me pa njëzit shkatrohen. Perdi e ti është nur, andaj Allahu evnon perdën edhe të afron. Edhe qka ndodhë, qfar bisede ndodhë? I thot Allahu subhanahu wa ta'ala, o robjen, atë kujtohet filan dita dhe filan gjunahi? Ti thu po. Atë kujtohet filan dita dhe filan gjunahi? Ti thu po, s'mundesh me thunë jo. S'mundesh me ik. Nëse këtu dikush është i fort, i vendost, kur e qenë gjyq, edhe policia i kërcnohet, edhe e reh, e detyron mirë për në fajin e vetë. Ama dikush edhe thot se kumë bon, me e myt se pranon fajn që e ka bon, edhe se pak ka kësibura, ama ka njerës që ketë me kërstime, me tërturime i përbalon edhe fajn se pranon. Ama para Allahu Dhul Gjelal nuk shkon mendja me thonë jo, se ti veç ke dalë pivorit, dilin një plan për një kryje, ki po miliarda njerës në mahsher, veç më të ka mush mendja se kjo është ajo që të ka këtë regu Allahun Kur'an në dynjo. Më e din se më kjo është finishi, s'ka këtu mundësiti me bohile dhe mashtrime. Andaj kur thot Allahu atë kujtohet i filan gjunajki, me thonë po ja rab, gjithësësi. Po filan vendi filan gjunaj, po ozët. Po filan vendi filan gjunaj, po ozët. Se cili me gjunajat e veta, Allahu ja përmen, pas ka mri gjunaj, ja dherë të Zotit Dhul Gjelal. Meleku që shënon gjunajin e ka shkujt në regjistër që në ka evidentum, edhe vjen Allahu ta debaton, ta polemizon gjunajin të hanë. Dhe qka thot masene? Thot ec se ta fala. Shikoni sa gëzimi madha, paramendoni sa gëzimi madh kur ti shkojsh Allahu me gjunahet e tuja, me gabimet e tuja, me rëshqitjet e tuja, me mangësitë e tuja, edhe Allahu po ti nimron, bilëm ta nxjerr filmin hazër, këtë është vetë drejtën tonë. Edhe ti konfirmon, po, po, krye ullë, zguzon me që krye të nartë, pimarës. Edhe pra më ndosë sa gëzimi madhë, shko se ta falë. Kësa është gëzimi madhë? Po gëzim ma i madhë se kje, edhe një cilë është. Njëti të bim, i njëti takim, kur ti vetëmosh ma Allahun Dhul Gjelal, ati edhin halin tanë, edhin gjunahet e tuja, mangësit e tuja. Edhe Allah nuk po thot ty dytit, atë kujtohet ki gjuna, atë kujtohet a gjuna, thot, qka donë me lyp, lip, se ket i kije. Këti dytis për ja përmen gjunat, e që kjo është afu, që kjo është që dhejnë ulemat, kur Allahu të amniston të rësisht, të falë të rësisht me afu, dhe thot aj, edhe qaj me leku që të ka shkuj gjunahin, e ka haru gjunahin. Edhe qaj regjizit ku është qënu gjunahi është fshin.
edhe ti që ki bo gjunahin e ki haru. Që kjo është afë, shikoni. Ande ulemat kanë thonë afëvi në nënkupton tre gjëra. Me tafshi Allahu gjunahin mës me pas hiq kërkun mës me egzistuaj gjunah. E dyta, me dhanë mundësi me libë që ka dush. E treta, me qenë i knaqët Allahu me ti. A e të kuptu që ka dhe më thonë afër? Nuk është thjesht veç me ta falë. Por e ta fshinë gjunojnë, ketë, hiqë kërkun s'ka dosje tone. A gudan, tash ma beti dosjeve, aktuale. Shkon t'je libë, s'ka dosje për ty. O zhdukë. S'kujto është në memorien e shtetit nuk ke kërkun ti. Ashtu edhe ti kur bën Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, o Allah ti e falës, e do në falën, falën mua, do më thonë që mës me ekzistu gjunahi jetë kërkun në ato fajlat, në ato dosje, dokumentat e Allahut Dhul Gjelal. Ka shumë punë e madhe, nuk është kjo punë e vogël. Andaj dikush e bën një gjunat vogël, po se mri natën e kadrit dhe nuk e bën këtë dua, Allah ja ka shkruajt, ja përmend dhe ja fal. Ti ndoshta ke bëu gjunat madh, po e ke mri natën e kadrit dhe ke bëu këtë dua, Allahi e ka fshin krejt. Se kalon ti me ta përmend atë hiç. Andaj është shumë më rëndësi 10 netët e fundit çdo nat me fal namaz natë dhe me bodua. Se fitimi është shumë i madh. Zhdukët krejt e kalumja jote, krejt gjunahet e tu jafshien, sjet mon nishan, kur gjon për asaj që ke boti. Jo rasisht, jam sej për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, ashes radiallahu anha, Allahumma innaka afuvun, tu hibbul afa fa'fu anni, o Allah, ti e falësi, e don falen, fal mua. Se s'ka më gjunahet me te, edhe pse, Allahu subhanahu wa ta'ala në momentin e kiametit slegojen me fol, se dhe mund është për shembull me kon orator, ama që thot el jaume nehtimu ala afuahihim o të shhedu arjuluhum o të bima kanu jeksibun, mbyllët goja, dëshmojnë gjymtyrët për atë që ka fitu prej gjunahëve në dunja. Së mund është i mo me fol, ama kur ta ka falë Allahu me këtë dua natën e kadrit, s'ka nevoj ti për advokatur. Se shkon, kur dosin e kam të pastër, s'kam kur gjë. Dhe për këtë shka këtë ndëruar, vëllezër, duhet sa ma shpesh, vazhdimisht, të bëjmë këtë dua, Allahumme inne ke afuvën, tu hibbul afe fa'fu anni, o Allah, ti e falë si edhen falën, falë mua. E ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. E kanë thonë sahabët, e kanë thonë imamët, e kanë thonë muslimanët, du të themi dhe na, po të talom të na delt pej zemre, pej thellësive së zemrës, mos jetë veç pej goje, i për ullur, i thyër për Allahu Dhul Gjelal, me përgjërim ka shiti, duke e lutë panal, o Allah, ti e falësi e dënë falën, falë mua, se pa dyshim se atë që Allahu ja bën kabull këtë dua, tamam plotësohet ajo që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qama lejlatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ai që kalon natën e kadrit në namaz duke besuar në Allahun dhe shpëblimin prej tij, i falen gjunahat që ka bërë më herët. Dhe për këtë shkak kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me këtë dua. Dhe na duke e bë këtë dua dhe duke e pas këtë kuptim para vetës, atëherë dua jon e ka edhe atë entuziazmin, edhe atë flakën më të madhe, dhe insha Allahu Teala sa më sinqerisht edhe sa më prej zemrës që i bëjmë duat, insha Allah edhe kabulli dhe pranimi për Allahut është më i madh. E lutim Allahun Dhul Gjelal vazhdimisht na inspiron në lutjen kashiti me lutjet që na ka mësua Allahu në Kur'an, apo ne i kam thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam lutjet e tija, se ato janë lutjet më përmbledhëse, më të dobishme, më të sakta, më të mira që mundet mi bëj muslimani. Lutim Allahun të na i pranon këtë dua, këtë adhurime tona, dhe të na ndihmon që deri në fund t
temi besnik këti ibadeti dhe këtyre ibadeteve e inshallah të egzojmë bajramin me kuptimin e plot të gëzimit. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. 'Ala siratin mustaqim. Tanzil al-aziz al-rahim. Litunzir qawman ma unzir aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa al-qawlu 'ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqan fahum mukmahun. Waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Faghshaynahum fahum la yubsirun. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم
يسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله